Për shëndetje, jemi në lëndën në matematikë, klasa e dytë. Te ima në vazhdim është vetit e shumëzimit. Të dashur fëmi, kemi folur shumë për veprimin e shumëzimit me numra një shifror. Kemi punuar uh, tabelat e shumëzimit me numra një shifror nga një shite pesa, por edhe me djetë. Tatë një her pasere gjatë të të rëmësimeve, ne kemi përmundur disa veti që në kanë dalë gjatë ushtrimit ose gjatë zgjidhjes ushtrimeve të ndryshme. Ato veti i kemi përmledhur dhe po i përsëritim të këmësim. Filojmë. Vetia e parë që do të përmëndim është vetia e shumëzimit me zero. Më pas vetia e shumëzimit me një, dhe më pas vetia e shumëzimit me dy. Qëfar ndodhë? E shohi. Vetia e shumëzimit me zero. Gjdo numër që shumëzojt me zero, jep rezultatin zero. Pra, nëse një numër e shumëzojmë me zero, ati nëmëri ju mbet vlera. Sepse në edhim që nëmëri zero është nëmër pavlerë tjetër, vetja e ndërimit, e shikoni fëmi, ju kemi ndëruar vendet faktorve. Vendet faktorve. I e mërtoj më pak numrat që marim pjesë në veprimin e shumëzimit. Filojmë së bashku. Faktor, faktor, prodhim. Pra, rezultati që del nga një veprim shumëzimi që e prodhim. Pra, gëzokan edhe vetin e ndërimit dhe nëse ju ndrojmë o vëndaj të faktorve, prodhimi nuk ndryshon. Vetia e shumëzimit me zero. Gjdo nëmëri shumëzuar me zero, je vlerën zero. Titër, vetia e shumëzimit me 1, Gjdo nëmër që shumëzojt me një, je vlerën sa vetë vetja. Që do të thotë, 4 shumëzim një, 4. Pra, Nëmri 4 shumëzua me një. Sa doli? Aqë sa ishte 4. Ju ndërojme vendet faktorve. Një shumëzim 4 për sëri 4. A Këtu kemi zbatimin e vetisë së ndërimit. Kurse të ke para kemi zbatimin e vetisë së shumëzimit me një. Gjdo nëmër që shumëzohet me një, i prodhimin sa vetë vetja e ti. Një tjetër veti, tre shumëzim dy vetia e shumëzimit me dy. Që do të thotë, kur një numër e shumëzojmë me dy, atër këtë numër e kemi dy fishuar, pra i kemi shtuar edhe një herë vetë vetën. Tre shumëzim dy e barabartë me dy tresha, dhe vlera e dy treshave është të gjasht. Zbatoj më veti ndrimit, njësoj si të themi tre shumëzim dy, edhe dy shumëzim tre, për sëri prodhimi del gjasht, ja pra, në të treja rastet, zbatuam dy veti. Vetin e shumëzim me zero, vetin e ndrimit. Vetin e shumëzimit me një, vetin e ndrimit. Dhe të krasit tret, vetin e shumëzimit me dy, dhe paralel edhe vetin e ndërimit për së rritën. me të tjera veti. E letëzojmë, fëmi, tek vetia e ndërimit. 20 shumëzim 2 e barabart me 80. Kemi shumëzimin me 2, që do të thotë nëmri 20 2 fishohet. Pra, ishtojmë dhe njëherë vetë vetën. Por, themi, 20 shumëzim 2 e barabartë me 80, ose 2 shumëzim 20 e barabartë me 80. Pra, ju ndrojmë vendet faktorve. Dhe, përsëritim përsërit, gjdo në nëmëri shumëzuar me 2, na jepë, si rezultat marim 2 fishin e ti. Një tjetër shëmbu, nëndë shumëzim 4 e barabart me 36, ose edhe 4 shumëzim 9 na je përsëri sëri prodhimin 36. Atere, në këtë rast, kemi zbatuar vetin e ndrimit dhe nëse faktorve ju ndrojmë vendet, prodhimi nuk ndryshon. Pashdojmë me një tjetër veti, vetia e përdasimit. Po me qëfar ka të bëj kjo veti? është emër i ri për ju, ndo është dhe e kini dy gjuar. Po ajde ta zbatojme në një ushtrim, në zide në një ushtrimi, dhe shumë shpejt do ta kuptoni fëmi. Vetia e përdasimit thotë, nëse një numër shumëzon një klap, atere, kënë numër mund të shumëzoj më vete se cilin numër prej që të ndodhet brënda klapës. Pra, nëse numëri 5 shumëzon këtë klapën, që brënda klapës kemi 5 plus 4, numëri 5 e më vete shumëzon se cilin numër e shohim, 5 plus 4 në klapa, e gjitha kjo klap shumëzojt me 5. Dhe kjo është e barabartë me 5 shumëzim 5 plus sepse kemi shënjën plus 5 shumëzim 4. Pra, po shumëzojmë me 5 se cilin numër. 5 x 5 plus, 5 shumëzim 4 e shumëzuan pesën një herë me 5 dhe një herë me 4. Kryejmë veprimet. Atere, në këtë rast, fëmi, kemi një fjali nëmërike me veprim mbledhje dhe shumëzimi. Sa er kemi rastet të tila, veprimi parë kryet veprimi shumëzimit. Dhe vazhdojmë, 5 shumëzim 5 je prodhimin 25, plus 5 shumëzim 4 je prodhimin 20, pra gjetëm prodhimet, kryem veprimet e shumëzimeve, Tani, gje, mbledhim dy prodhimet, pra gjejmë shumën e prodhimeve, dhe kjo është zidja e ushtrimit vlera për fundimtare. 25 plus 20 e barabartë me 25. Ja pra, pse? A i dhe i balancojme në, në pak të dyja krahët e barazimit. Shikojmë reshtin e parë, jemi në një barazim. 5 plus 4, kë në jepë fëmi? 9. 5 plus 4, 9. E heqim klapën. 9 shumëzim 5, 25. A na doli dhe në 25? Ja pra, që nga kryer në regull veprimi, nuk kemi gabuar. Vetëm se, ne kemi shumëzuar numrin jashtë të klape, më vete me të dy numrat e klapës. Një tjetër shumblë, përsëri zbatim i përdasimit, veti se përdasimit, në veprimin e mbledhjes, sepse brënda klap e fëmi kemi veprim mbledje. Përsëri kemi një klap, brënda kemi numrat 3 dhe 4. Dhe kjo klap shumëzohet me numrin 8. Si thamë, numri 8 do shumëzoj një herë numrin 3 dhe një herë numrin 4, pra do shumëzojmë me numrin të dy herë, një her me numrin tre dhe një her me numrin katër, dhe këto dy prodhime do t'i mbledhim, sepse brënda klape kemi veprimin e mbledhjes. Kryin veprimet. Tre shumëzim të i të plus të i të në shumëzim me katër. E barabart, tre her të i të katër, të katër, të i të dy, njëzete katër plus të i dy, 56. E bëjmë dhe veprimin më shkurt. 3 plus 4, 7. Pra vlera brënda klapës është 7. E shumëzojmë vlerën e klapës me numërin 8. Do marim vlerën 56. 56, 56. Kjo të regon se kemi kryer në regull veprimin. Vezdojmë me një veti të shumëzimit tjetër. Sh më dhe gjoni, shumëzimi dy numrave tek, tjetër, shumëzimi i dy numrave qift, dhe vetia tjetër, shumëzimi një numri tek, me një numër qift. Shohim hapasapi të parën, diskutojmë vetin e parë. Nëse shumëzojmë dy numra tek, Prodhimi do të jetë numër tek. Kjo është veti e pa diskutushme. Kuj kemi parë këtë veti, fëmi? Tek tabela e shumëzimit me 3. Tjetër, tek tabela e shumëzimit me 5. Sa herë numëri 3 ose numëri 5 shumëzojshin me numëra tek, na jepnim prodhimi numër tek. Ja një veti. Kur shumëzojmë dy numëra tek, prodhimi gjithmon del lë numër tek. Tjetër, kur shumëzojma një numër tek dhe një numër qift, prodhimi del lë numër qift. Dhe tjetër, kur shumëzojma dy numëra qift, prodhimi del lë gjithmon numër qift. Atere, kur nga del prodhimi numër tek, në rastet, kur shumëzojmë dy numra tek. Kur numrat janë të përzjerë, tek ose qift, japim prodhim qift. Dhe kur numrat janë të dy qift, sigurisht prodhimi i tyre do dalë qift. Prodhimi del tek, kur kryejmë shumëzimin midis dy numrave tek. Mirë, fëmi. Pak nga pak, po vim në fund, por kemi një situatë ndryshe nga herët e tjera. Qëfar do shojnë këtë ratë? Situatën problemore nuk e kini të gachme, do të formulloni ju. E ledzojmë qëfar kërkon problema, ose qëfar kërkon ushtrimi, qëfar kërkes kemi, ledzojmë kërkesën. Mirë, formullo një problem me të dhenat e skemës. është të dhenë skema, por, ju jep një ndihë më fëmi, përvec se ju ka paracitur të dhëna në skem dhe në edhima, që skema është paracitje e zgjidhje së një ushtrimi, paracitje grafike, por kemi dhe një foto. Dhe duke parë të foton, ju ndihmon për fjallët që ju do t'i vendos një asaj situate problemore. Kemi disa fëmi, qëfar kanë në duar ata? Libra. Atere, e shojnë skejman Qëfar para që të kjo skem? Disa rathë. Vashdojnë. Këto rathë janë të vendosura në reshta, po në sa reshta? E shojnë fëmi? Një, dy, tre. Pra kemi një bashkësi me një reshtim. Reshtimi është tre reshta me nga tete rathës e cili resht. I numrojmë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra se cili reshtë më vete ka 8 rathë. Këte i kuptojmë dhe nga veprimi, 3 reshtëa, shumëzim 8 rathë, gjithse i kemi 24 rathë. Ja dhe reshtimi, kemi e mërtuar reshtimin, 3 me 8, 3 reshtëa, me nga tete rathë se cili resht. Unë e kam formuluar, ju mund të formulon një këshu, ose mund të njëse një nga ta fëmijet, ose si ta mendoni ju. Unë e kam formuluar në një farë mënyre. E ledzoj? Eva vendosi rathë në tre reshta, se cili resht kishte të, të rathë. Sa rathë vendosi Eva? Shumë e thjeshtë, apo jo, fëmi, problemat të tila të thjeshta formuloni në fillim, se më pas do t'i formuloni edhe më të vështira, po tani jemi të veprimi shumësimit formuloni të tila problema. Atëherë, i kam dhënë, kam dhjërë të dhënat, më pas shohim. Të dhenat. Të, pa, të, njohura, të dhenat, të njohura, të dhenat e njohura janë që era, e voglushja eva, vendosi rathët në tre reshta me nga te të rathë se cili resht. Dhe e pa njohur, ajo që duhet të gjeni është sa rathë kishtë gjithsej kjo voglushe. Reshtimi është tre me tetë. Po sa rathë kishtë kjo voglushe, atë do t'a gjeni dhe do t'a azithni ju të fletore tuaja. U dha skema, u dha reshtimi, u nëzorën të dhenat, u formulua dhe problema, tani shkrua një Pra, zgjidhja është dhe të Dal nga dal të dashur fëmi, erdhëm në fund të mësimit, pra për sëritëm, disa veti të veprimit të shumëzimit. Dhe ato ishin vetja e shumëzimit me 0, vetja e shumëzimit me 1, vetja e shumëzimit me 2, vetja e ndërimit, vetja e shumëzimit të dy numrave tek, të dy numrave qift, dhe shumëzimi një numri tek me një numër qift. Por, përmëndëm pak Atje nuk ju rekomandoj të ndaloni shumë edhe vetin e përdasimit në lidhje me mbledhje. Mirë fëmi, ju falenderoj që ju kisha pjesë, miru pafshim,